Kujeni dosta, mirë se vini në Jetmir, ajeti, sot dhe ne jemi të mirë, sot kam nga prezentu një këtë shtëpia që shko marru tjeta. Dhe se nuk më të vina, do për sot dhe lesh, sot që më të ejtë shok. Shte shot kërën, sa të shkojmë flejmë edhe këthejo, shtu që shikim të kanë që me dhe shkojmë. E shok, rritim dhe dhe ka më kanë shkut, që këta shpijet shok që va të rritova, që da, shu që shkut të shpija të jetë. Që shok, që këta shpijat, që që ke video për të nësë ka pëlqiben, like, nësë du ka pëlqiben, në dislike, bërë në subscribe, edhe, që që, tung, tung, tung,